Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka përgjinishtruar raportimet nga mediat se organizatorat e protestës kundër armëve kimike do të procedohen penalisht. Do që njoftimi në disa media ndaj ndjejtës sqaroi keq kuptimin, nuk ka procedim penal për protestuesit. Ditën e parë të protestës dhe devijimit të saj pranë godinës së një prej ambasadave, policia ka ndjekur përpilimin e procedurës rutinë lidhur me daljen nga plani i shpallur i protestës. Në ditët në vijim kjo procedurë ndërprerë me urdhër të kryeministrit, për sa kohë daljet nga plani i protestës nuk përbënin rrezik për objektet e rëndësisë së veçantë, shprehet Tahiri. Ministri i Brendshëm sqaron gjithashtu se policia e shtetit është përpjekur që të jetë sa më pak e pranishme në protest. Besoja arritëm të tregojmë fytyrën e qytetëruar të policisë së shtetit si partneri i një qytetarëve. Fituam siguri nëpërmjet paqes, jo nëpërmjet dhunës ndaj protestuesve, shkruan Tahiri në Facebook.